Organi blu në qytetin bregdetar bëri me dije se specialistët e qarkullimit rrugor në drejtorinë vendore të policisë Durrës në vijim të punës për parandalimin e aksidenteve rrugore dhe ndëshkimin e atyre drejtuesve që drejtojnë mjetin në mënyrë të parregullt arrestuar në flagrancë shtetasit me inicialet AZ, 50 vjeç banues në Durrës, pasi u konstatua nga shërbimet e policisë në lagje me numër 1 të qytetit, duke drejtuar mjetin e tij ti Benz në gjendje të dehur. Po ashtu mësohet se ka rënë pranga shtetasi me inicialet DT, 50 vjeç banues në Durrës, pasi u konstatua nga shërbimet e policisë në Romanat, duke drejtuar kamionin tip Dalf në gjendje të dehur. Po kështu në pranga ka rënë shtetasi me inicialet BV, 57 vjeç banues në Durrës, pasi në lagje me numër 14 të qytetit, duke drejtuar mjetin tip motorciklet, pa leje drejtimi, është përplasur me mjetin tip Toyota, duke shkaktuar për fatmir vetëm dëme materiale. Materialet e këtyre çështjeve mësohet se i kanë mbritur prokurorisë rrethi gjyqësor në Durrës për veprën penale drejtimi automjeteve në mënyrë të parregullt, ndërkohë që mësohet se arsyeja e këtyre aksioneve ka qenë parandalimi i aksidenteve rrugore.